Shikues të ndëruar, mirë se vini në edicionin tonë qëndror të lajmeve. Asambleja Parlamentare e NATO-s i dha dritën e gjelbë rekomandimit për avancimin e statusit të Kosovës nga antare vëzhguese në antare të asociuar të këtij organizmi. Shumica e vendeve votuan pro, vetëm një vot ishte kundër dhe 14 vende tjera abstenuan në takimin e Sofjes. Kryesuesi delegacionit të Kosovës në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, Driton Hyseni, tha se votimi sotëm është hap i rëndësishëm për rrugën integruese të Kosovës. Zotë Hysenit, falenderoj për kohën që ndohat për televizionin tonë. Falenderit për interesimin, tamam mua. Mund në thuash se si shkoj procesi votimit në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, ku Kosova mori votat të mjaftushme për të qenë vendi asocuar në këtë Asamblejnë? Ishte një proces i cili normalisht është i bazuar në procedurat e Asamblejnës Parlamentare të NATO-s. Si që jeni dini dhe si që kemi bërë publike, ne si Kuvendi Republikës Kosovës kemi shprej një interesim qysh vitin e kaluar që statusi jo në brenda këti institucionit të rëndësishëm dërkëmtar të avancohet, të mos jetë në vetëm në rolin e vëzhguesit, një status i marur që nga vitit 2014, dhe saksisht pas 10 viteve ne kalojmë në një status tjetër, pra sot me votat të cilat të i morëm në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s në shumicën e deputetëve të cilët ishin të pranishëm në këtë tubim. Këtu në Sofje për 3 ditë ne kemi zhvilluar shumë takime. 2 ditët e para të punimeve të Asamblejës janë karakterizuar me punën e komisioneve të Asamblejës Parlamentare të NATO-s, dërsa sot ishte në agendë sesioni plenar me të cilin morëm pjesë të gjithë përfaqësuesit, dhe normalisht edhe në një nga pikat e rendit të ditës, pra ishte kërkesa jonë, e cila kishte marrë miratimin para prak me 24 mars në Komitetin Drejtues të Asamblejës Parlamentare të NATO-s, postu edhe atje me shumicë votash, dhe së këndemi ne sot konkretizuam pra një hap, një aspirat tonën të cilën e kemi shfaqur dhe që na e mirë kuptuan në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, duke na edhe në pëlqimin me votë që janë për që Delegacioni Kuvendit Republikës e Kosovës nga sot e tutje ta ketë një status të antarit të asociuar brenda këtë institucioni. Po, Driton, për gjithë shikuesit, a mund të na sqaroni se çfarë do të thotë status i asociuar në Parlamentin NATO-s, do thotë, Asamblejnë Parlamentare? Status i asociuar në kuadër të Asamblejës Parlamentare të NATO-s është niveli më i lartë i statusit të, apo le të themi, i partneritetit që një delegacion, një vend do të ketë me Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, para se vendit të antarësohet plotësisht në Aliancën Veri Atlantike, kur fitohet edhe statusi i, le të themi, i antarit të plot edhe në kuadër të Asamblejës Parlamentare të NATO-s. Pra tani jemi ranguar pothuajse me gjitha shtetet të cilat kanë marrëveshje të partneritetit përpaqje me NATO-n, të cilat kanë një kohë të gjatë të cilën e shfrytëzojnë duke qenë si antar të asociuar të Asamblejës Parlamentare të NATO-s për të dhënë kontributet e tyre brenda këtij institucioni. Edhe neve si vend, si kuvend këtë rast, si delegacioni kuvendit Republikës Kosovës, do të na jepet mundësia që të jemi më të zëshëm, më shumë në numër, më të zellshëm në gjitha proceset të cilat do t'i trajton Asambleja Parlamentare e NATO-s, dhe rrjedhimisht unë mendoj që paraqet një hap jashtëzakonisht pozitiv sa i takon proceseve integruese të cilat ne si vend synojmë t'i kemi edhe të haparojmë drejt tyre, por njëkohësisht edhe t'i japim kontributin e tyre dhe kontributin tonë këtë rast për vlerat e përbashkëta me NATO-n që ndajmë, sepse nuk kemi adresë tjetër, qytetarët e Republikës Kosovës, shqiptarët kudo që janë, NATO-n e shohin si një nga aliancat ku mbështeten më së shumti, organizatat më të fuqishme në botë dhe ne aty gravitojmë. Kryeministri Albin Kurti e cilësoj hap të rëndësishëm avancimin e statusit të vendit antar të asociuar në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, duke thënë se kjo u arrit për kundër fushatës së Serbisë. Shumica e vendeve antare të Asamblejës Parlamentare të NATO-s i dhanë dritën e gjelbërt e rekomandimit për avancimin e statusit të Kosovës nga antare vëzhguese në antare të asociuar. Ky vendim, si pas presidentës Vjosa Osmani, përcakton të ardhmen e Kosovës në NATO.
Ky vendim do të garantoj se do të dëgjohet zëri i popullit më pro-NATO në gjithë botën. Ne do t'i vazhdojmë përpjekjet tona bashkë me aliatët që të avancojmë në rrugën tonë drejt antarësimit në NATO. Kryetari kuvendit Glau Konjufca, duke ju referuar në dërhyrjes së NATO-s gjatë vitit 99 në Kosovë, e ka cilësuar shtetin e Kosovës si një histori suksesit të NATO-s. Përpjekja dhe angazhimi maksimal i këtij delegacioni u finalizua me këtë sukses të kuvendit të Republikës së Kosovës dhe shtetit tonë në tërsi. Hapat në këtë frymë na gëzojnë dhe na shtojnë më tej përgjegjësinë dhe përkushtimin në drejtim të paqes dhe stabilitetit, vlerave dhe synimeve të përbashkëta. Për kundër fushatës serbe, kundër këtij avancimi të vendit tonë në rrugtimin e tij drejt NATO-s, kryeministri Kurti tha se Kosova mori statusin e merituar në këtë asamble të Aleancës Veriatlantike. Në prag të 25 vjetorit të çlirimit, Sofia, kryeshteti i shtetit që 25 vjet më parë hapi hapësirën e vet ajrore për aeroplanet e NATO-s në fushatën kundër Serbisë, sot ishte vend takimi në të cilin bëm një hap të rëndësishëm në integrimin euroatlantik për kundër fushatës së Serbisë. Asambleja Parlamentare e NATO-s institucionalisht është ndarë nga NATO-ja, por shërben si një lidhje e rëndësishme mes NATO-s dhe parlamenteve të vendeve antare. Asambleja Parlamentare e NATO-s përbëhet nga 281 delegat të 32 vendeve antare. Përveç vendeve antare, në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s marrin pjesë edhe delegat nga 9 vende të asociuara, 4 vende mesdhetare si dhe 8 delegacione vëzhguese parlamentare. Antarët e asociuar mund të paraqesin rezoluta dhe ndryshime në rezoluta dhe mund të shërbejnë si raportues special të asociuar në komitete. Megjithatë, nuk kanë të drejtë të votojnë për raportet, rezolutat apo udhëheqjen e asamblesë dhe nuk mund të kontribuojnë në buxhetin e saj. Vendimi për avancimin e statusit të Kosovës në Asamblen Parlamentare të NATO-s në antarë të asociuar ka hapur rrug antarësimit me të drejta të plota në këta asamble, tha për Radio Televizionin 21, Ministri Mbrojtjes e Jup Macedonci. Votua sot për avancimin e Kosovës në Asamblen e NATO-s, çfarë do thotë këj vendim për vendin tonë? Kjo konsideroj që është me të vërtet një arritje jashtëzakonshme për vendin tonë, veçanërisht për kuvendin e Republikës e Kosovës, i cili tani më e tutje dhe të ketë mundësin që të jetë pjesë shumë aktive e Asamblesë NATO-s, duke qenë pjesë aktive sidomos në pjesëmarrje në seancat plenare, gjithashtu në paraqitjen e rezolutave, në amandementimin e rezolutave dhe në aktivitetet tjera që ndërlidhen me Asamblinë e NATO-s. Përveç kësaj, parlamentarët tonë, pra antarët e kuvendit të Republikës e Kosovës, mund të paraqesin pikpamjet e Republikës e Kosovës në lidhje me shumë çështje që ndërlidhen me sigurinë e regionit të Ballkanit Perëndimor dhe veçanërisht të Kosovës, e ndër tjera mund të kenë mundësinë që të kenë kontakte të vazhdueshme dhe të rregullta me parlamentarët e vendeve të NATO-s dhe dihet që këto lidhje, këto kontakte edhe ky bashkëpunim me parlamentarët e vendeve të NATO-s mund të ndihmoj vendin tonë në parafrimin në membershipin, domthonë në antarësimin e plot në NATO. E përmendë fjalën për një parafrim të mundshëm me vendet euroatlantike. Sa ka gjatë që Kosova të avancojë edhe më tutje? Pa tjetër që ky hap, pra kalimi në antarë të asociuar, do të ndikoj në parafrimin e Republikës së Kosovës me NATO-n, e thash edhe më herët, duke qenë pjesë e shumë aktiviteteve vendimtarëse në NATO, normalisht ende pa të drejtë vote dhe pa të drejtë pjesëmarrje në buxhet, megjithatë pjesëmarrja në aktivitetet siç janë rezolutat, siç janë komitetet e ndryshme ku vendi ynë do të ketë mundësinë të jetë pjesëmarrës, po nën komitetet e ndryshme të NATO-s do t'i mundësoj Republikës sonë që të formësoj rrugën drejt antarësimit edhe në NATO, dihet që Asambleja e NATO-s është pjesë e veçantë nga NATO si organizim, megjithatë është ndërlidhur duke pas parasysh që vendimet për çdo gjë për NATO-n mirren fillimisht në parlamentet e veçanta të secilit vend dhe ndikimi i vendit tonë në këtë asamble do të ndihmojë në parafrimin e vendit tonë drejt antarësimit të në NATO.
Opozita parlamentare insiston në zgjedhjet e arzakonshme, por ende nuk është dakorduar për formën e shkuarjes në to. Shefi grupit parlamentar të PDK, Sabel Artahiri, tha se kanë mbetur edhe 2 ditë për të quar vendin në zgjedhjet të parakoshme, ose në të kundërtën si pas ti, qeveria duhet të mbaj mandatin në fund. Kalkulimet e PDK-s se gjatë kësa jave mund të mbahet seanca për shpëndarjen e kuvendit, duket se nuk do të i dalin, përshkak se kryesia e kuvendit ka marrë vendim, se për 2 javët e ardhshme nuk do të ketë seancë, me arsyetimin se do të ketë renovim në salë. Përveç kësaj, pengesa kryesore po del të jetë edhe mos konsensusi i partive politike për ta quar vendin në zgjedhje. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri tha se ka kohë edhe 2 ditë që partitë të bëhen bashkë për ta shpërndar kuvendin. Ne nuk jemi këtu as për me bleku, as me shitku. Ajo që ka është të rëndësishme që më të thash edhe merët, ajo dritarja kushtetukse tashmë vetë se po mbyllë. I kemi edhe dy dit, është dita e martë dhe dita e mërkurë, në rrasë edhe këtu dy dit, pra nuk kemi një dakordim që pra nëse largu ditën e ajtë, në 30 maj, shpërëndohet kuvendi, atër normalisht që kjo opcion tashmë bjen dhe qeveria do të apërfundoj mandatin dhe pashtu edhe kuvendi do të apërfundoj mandatin e vetë. LDK i quan të papranushme si që i vlerëson ultimatumet e PDK-s se ka kohë edhe 2 ditë për të vendosur për shpërndarjen e kuvendit. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi tha se vetëm përmes dorëheqjes së kryeministrit duhet që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Çka është ja afat ultimatumës ka? Nuk është çështje afatës dhe ultimatumës, zgjidhja vetëm është dorëheqja e kryeministrit. Pra, kryeministri e ka pru vendin në situatë blokade, kryeministri ka pru vendin në situatë korrupsioni galopan, kryeministri e ka pru vendin në situatë ku Kosova është në sankcione ndërkombëtare, kryeministri Albin Kurti e ka pru vendin në qeverisje katastrofale dhe ai duhet marrë përgjegjësinë për këtë dorëheqje. Nuk është kuvendi i Republikës ai që ka krijuar këtë situatë, nuk janë deputetët e opozitës që kanë krijuar këtë situatë. Si që duket, darë ka Kurti Krasniqi, ka përqarë edhe me shumë partit opozitare. Shefi grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri vlerëson se ishte pikrisht ajo darë që kryeministri Kurti lansoi idenë për shpërndarje të kuvendit për të imbuluar dështimet e tij në qeverisje. E përdori darkën për të nisë negociatat e kushteve për dërzimin e tij. Aleanca i thotë që nuk ka negociata dhe nuk ka kushte ashkurzime për dërzimin tënë. Dërzimi kësaj qeverie duhet ndodhë me dorëheqjen e tij. Pra kapitullimi kësaj qeverie duhet ndodhë me dorëheqjen e tij. Ndërkohë, partia në pushtet vetëvendosje vazhdon të deklaroj se është e gatshme për zgjedhje, varësisht se kur merren vesh partitë opozitare për mbajtjen e tyre. Qëndrimi vendosës është i qartë, është bërë i qartë gjatë gjithë kohës. Ne jemi dakord që nëse ka le të themi një pajtueshmëri të gjatë të opozitës dhe të majorancës për një datë të caktuar për zgjedhjet e parakoshme, respektivisht për shpërndarjen e kuvendit, jemi të gatshëm për ta diskutuar shpërndarjen e kuvendit. Por ai ishte dështimi i partive opozitare, të cilat nuk arritën të gjejnë konsensus për mënyrën e shkuarjes së vendit në zgjedhjet të parakoshme. Unë e shoh këto krejt në të kundërtën atë që thatë ju. Unë e shoh një sukses të jashtëzakonshëm të opozitës me shpërfaq fytyrën e vërtet të kësaj qeverie dhe dorëzimin e kryeministit Kurti. Lideri i PDK-s në fundjavën e kaluar i dërgoi ftesë partive politike për të diskutuar për zgjedhje, por shumica e tyre nuk i janë përgjigjur pozitivisht. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, pas shumë kohësh, por herë të parë, kërkoi fjalën edhe ish kryetari kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, në kohën kur po diskutoi mbi ecurinë e çështjes gjyqësore. Veseli tha se dikush duhet të marrë përgjegjësinë e vendimarrjes që procesi gjyqësor ndaj tij dhe të akuzuarve të tjerë të jetë i drejtë dhe në kohë të arsyeshme. Shfaqi frikën që nëse nuk respektohen këto parime, populli të Kosovës do t'i dërgohet një mesazh jo i mirë. Janë dy çështje. Çështja e parë ka të bëjë me kozgjatjen e këtij procesi. Që nga dita e parë, po thuj se kur jemi futur në këtë sal trupi gjykus, prokuroria ka kërkuar mënyrë mjaft transparente 525 orë. Prej ditës parë, faktikisht,
se cile e kemi ditur se 525 orë me procesin cilin do të zhvillonin këtë salë gjithësore, do të kalonin edhe 3 vjetë, përka si 4 vjetë edhe nuk mund të përfundon prokuroria, edhe në qovë se fare asë një pytje nuk do të bënte, asë mbrojtja dhe asë ju si trup gjikus. Nuk duhet para gjikoja asë kënë, por ajo cilin duhet të thëmë është inderuar trup gjikus është kjo. Besoj se është në interes publikut, jo vetëm tonin si të akuzuar, që dikush duhet merë përgjësin e bendimaris që kë proces para publit Kosovës tjetë jo vetëm fair, jo vetëm transparent, jo vetëm të respektoj procedurat, kushtetutën dhe ligjet e Republikës Kosovës, por edhe të ruaj dhe garantoj një gjykim të drejt dhe në kohë të arsyshme. Onë, si njerën nga të akuzuarit, ndërruari trup gjyqësor, friksohëm se në qovë se nuk e respektohen këto parime, nuk ka të bëj vetëm me fatin tonë individual, ka të bëj me një mesaj, cilin do të adërgojmë të populli i Kosovës, i cili e ka kryuar me vedijet plot, e them edhe njerë me vedijet plot, por edhe me besim, këtë gjykat, të kjo si partner tanë, ndërkëmtar, dhe nuk duhet nësë një mënyrë që t'i cënohet kë besim, e cilin e ka shtetin ligjor dhe drejtsin ndërkëmtare. Kosova pritë të ketë 1.6 milion banor, njoftoj Agencia Statistikave të Kosovës, që nënkupton një tkurje të popullsis prej rreth 8%, krasuar me registrimin e vitit 2011. Si pas demografve, zvoglimi popullsis janë pasoj emigrimit dhe rënjës natalitetit. Migrimi ishte njëra ndër zgjidhjet më të mira në aspektin material për shumë kosovar, por deri në regjistrimin e fundit të popullsisë që mbyll të shtunën nuk ishte folur për rënje të numrit të banorve në vendin ton. Për pasoj të migrimit të madh, Kosova ka rënë në 1.6 milion banor rezident. Bëri të ditur ushtruesi detyrës së drejtorit ekzekutiv të ASK-s Avni Kastrati. Gjitha komunitetet kanë marrë pjesë në regjistrim përveç komunitetit Sërb në veri që një pjesë e tyre ka hezituar. Për kundër, janë listuar gjitha komunitetet dhe një pjesë e komunitetit sërb. Por, Kosova pritë të tiket prafërsisht rrëth 1.6 milion banor. Pra, edhe njëherë, për përsërrit, danat publikohen në pjesën e parë të muajt korrekt, danat para prake, ndërsa në bazë, dhe më thonë, ditës e fundit, të mbarimit të procesit të regjistrimit, edhe ajo shtesa që ka qenë, pritet janë që Kosova do të ketë rreth 1.6 milion banor. Qytetarët, ndërkaq fajin për këto rezultate, i adresojnë institucioneve të Kosovës, pasi, si që thonë, vendi nuk po ofron perspektiv për brezat e rinjë. Krimi vendet e punës të reja nuk ka, kry shkollë të sa dush, dhe më honë, nuk ka perspektiv. Se cëllën herë, ma kesh, Së shumica përshkojnë jashtë, pjallë kanë bëllë, po punë pak. Ku përshifet punë atyre? Gjo kësoj që e rjetë, gjithave po thamë. Njës të proceseve demografike vlerësojnë se migrimi i qytetarve dhe rënja e natalitetit janë arsyet kryesore për të kurjen e popullsisë së Kosovës. Trit nuk po e shohin perspektiven për jetë më të mirë në Kosovë, që është një prej humbjeve më të mëdhoja që ju ka shkaktu rinjës kosovare. Rinja kosovare për momentin zgjidhjen e vetë me peshe emigrimin. Edhe me emigrim po ndikon në shumë sfera edhe në shumë segmente tjetës duke përfshirë edhe sferën demografike. Tkurja e popullsis po shihet me shqetësim edhe nga njës të ekonomisë. Safet Gërgjaliu vlerëson se këto shifra do të reflektojnë edhe në këtë fush.
Shqiptarët e kanë ndërtu një zhgënjim i cili po shfrytëzohet për të ikur nga Kosova. Vetë fakti që kemi këtë nivel të zhvillim të ekonomik që është një nivel më të padëshëruar është arsyeja e dytë. Dhe treta, besoj vetë fakti që çdo ditë kemi lajme të ndryshme apo deklarata që në Kosovë do të ketë luftë apo Kosova është në krizë, edhe më tepër duke ndikuar në fuqizimin e ankthit në Kosovë. Besoj që qeveria e Kosovës apo qeveritë e Kosovës do të bëjnë më tepër për të promovuar Kosovën si mundësi për të jetuar. Rekordi i largimit të qytetarëve të Kosovës drejt perëndimit është shënuar në vitet 2014, 2015 dhe 2021, ndërkaq shifra më e lartë është regjistruar në vitin 2015, kur vendin e kanë braktisur mbi 74.000 qytetarë. Në shtëpinë e personave të moshuar dhe pa përkujdesje në Prishtinë janë të strehuar 54 vetë. Qeveria Kurti kishte premtuar edhe 5 institucione të reja, por që nuk realizoi asnjë prej tyre. Në kronikën e vijim, sjellim rrëfimin e një 70 vjeçarie nga Gjakova. Djalin e vetëm ja fali Kosovës në luftën e fundit, ndërsa 9 vjet pas vdekjes së bashkëshortit u përball me vetminë. Por me kalimin e kohës se tradhoi edhe shëndeti dhe u detyrua të gjejë strehën e dytë në jetën e saj të vështirë. Unë këtu në jetën time e kom gjetë shtëpinë e dytë. Të natmirat e kom gjetë, kur gjotë keqen nuk ka. 70 vjeçaria nga Gjakova Fatma Gjuni, tash e 3 muaj është pjesë e shtëpisë së personave të moshuar dhe pa përkujdesje. Ajo flet për ngrohtësinë që gjeti në këtë vend, duke shprehur dashuri dhe mirënjohje për gjithë personelin që kujdeset për të. E mora vendimin se mërzia nuk leke, a mua kom gjetë kurajën, kom na e qatovja djetën, a mua e kom gjetë kurajën, edhe dishka me ne jetë matë mirë se. Sot je mirë, një stasi je mirë, kom marë në din kujdesin matë mirë të jetës teme. Në këtë institucion janë strehuar tashmë 52 të moshuar, thot drejtoresha Raza Aliçkaj, e cila vë në dukje infrastrukturën e vjetruar të objektit. Infrastruktura si infrastrukturë e përgjithshme është e vjetrune, nuk është e re, mirë po jemi munduar pas here që bëjmë ndryshime, renovime, pastaj është inventarizu disa herë me inventar të ri. Kemi premtime nga Departamenti i Mirëqenies Sociale dhe Komuna që do t'i bëjmë disa renovime këtë vitë, ndërsa pashtu kemi premtime që do të bëhet një objekt i ri në kuadër të hapësirave të institucionit tonë. Në Kosovë janë 5 azile të moshuarish, të cilat menaxhohen nga shteti, por ka edhe institucione private. Në vitin 2021, kur qeveria Kurti erdhi në krye të detyrës, premtoi se do të ndërtonte 5 shtëpi për të moshuarit, por as edhe në fund të mandatit të tyre, ky premtim nuk u realizua. Antigona Gashi Sopjani, koordinatore e mirëqenjes sociale në kryqin e kuq të Kosovës, thotë se në periudhën 2019 dhe 2021, organizata ka evidentuar 500 të moshuar në nevoj për përkujdesje, ndërsa numri kësaj kategorie ka arritur në 800. Kryesisht kanë nevoj për përkujdesje mjekësore, mirë po në disa raste ne nuk mund të ndërhyjmë që të ofrojmë për kujdesje do të mjekësorit të një përveç ofrimit të transportit deri në qendrat e mjekësisë familjare për të marrë një tension apo një sheqer në gjak apo për të marrë një përshkrim të medikamenteve të lehta që ata kanë, kurse kryesisht ne i përkrojmë do të me artikuj ushqimor, veshmbathje, higjienik, shtrojmë buloj, por në pjesën më të madhe këta ka nevoj edhe për shoqëri. Me një ozim administrativ të vitit 2014 të hartuar nga Ministria e Punës dhe Mirqenjës Sociale, aplikuesi duhet i plotsojnë edhe disa kushtet të tjera për strehim, të jenë së paku 65 vjeqar dhe të mos kemë pasardhës. Kolegët nga Macedonia ndërkaq flasin për një vrasje që ndodhi mes natën e mbrëmshme në Shkup, me që rast humbi jetën Amar Ismani, 29 vjeçar, ndërsa dy të tjerë mbeton të plagosur. Nga Prokuroria Themelore Publike njoftuan se së bashk me Ministrinë e Punëve të Brendshme janë duke punuar për kapjen e autorve.
Këtu tek rruga e plastikave në Shkupë mbrëm rreth orës 23-40 minuta, siç njoftojnë nga Ministria e Punëve të Brendshme, ka pasur të shtëna me armë zjarri nga ku ka mbetur i vdekur AI-29 dhe dy të plagosur OB-19 dhe AT-24. Nga dëmet që ka pësuar kjo vetur, kuptohet që ka pasur të shtëna të shumta. Gjama të shkatruar, ndërsa një palë atlete kanë mbetur aty afër. Pas disa minutave, banor të shumt umblodhën në vendngjarje për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Pas ishin ndërguar në spital tre të rinjt, u bë e ditur se njëri prej tyre, gjegjësisht Amar Ismani, nuk ka mundur të mbijetoj plagëve dhe ka ndëruar jetë. Delosh 29 vjeçar pas reanimimit, për fat keq që ndroi jetë, ndërsa delosh 18 vjeçar u konstatu se ka lëndime të caktuara, por në vedi edhe më njëherë bëm intervenim kirurgjik, me qëras të më njënua preda në anën e gjatë të krakrorit, si dhe lëndimet, u sanun lëndimet, u më njënua një pjesë të mushkërisë së bardhë. Gjithashtu ky pat lëndime edhe në pjesën e stomakut, në mushkërinë e zezë, kolegët e kirurgjisë abdominale intervenuan në sanimin e edhe të këtij lëndimi dhe një predh në këmbën e djathtë, me qasë kolegët kirurgët traumatologët më njënuan predhën dhe bën sanimin e plagë dhe fiksimin e ashtit. I plagosuri tjetër të A24 është në gjendje stabile pas operacioni që i është bërë në zonën e palcës kurizore. Për këtë, njoftoi drejtori i spitalit të qytetit Shën Naumi i Orit, Luben Arsenkov. Gjerrëth mesnatës në klinikën tonë ushtrua një pacient për shkak të një plagë me armë zjarri. Lëndimi ishte në zonën e palcës kurrizore. Menjëherë pas pranimit është operuar dhe tani gjendjen e ka stabile. Nga Prokuroria Themelore Publike njoftojnë se mbrëmjen e djeshme kanë kryer kontroll në të ashtu quajturën rruga e plastikave dhe së bashku me Ministrinë e Punëve të Brendshme janë duke punuar për kapjen e autorëve. Shikues të ndëruar, ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pa e fshim në edicionin e radhës.